Mirëmbrëma të gjithëve, jemi drejt për së drejti në klinika 24 si çdo të shtunë dhe ne flasim për shëndetin. Gjithnjë më tepër po i jepet rëndësi ushqyerjes nga të gjithë. Megjithatë, gjithnjë më tepër po ashtu po lidhet ushqyerja me sëmundje të caktuara, madje edhe ato të rrezikshmet. Unë sot jam me doktoresh Evis Skuqi, Bumit, ti thash të 2 mbiemrat. Mirëmbrëma. Mjek e reumatologe, mirë se erdhe në studio, të lutem. Do të flasim dhe për reumatologji dhe për ushqyerjen, gjithsesi je mjek e reumatologe, jo në Tiranë, je në Elbasan. Në Elbasan, po. Tashmë për 20 vitesh mjek e në Elbasan. Ke filluar kohët e fundit, e ke lidhur ushqyerjen, e ke bërë pjesë të trajtimit, e ke bërë pjesë të këshillimit të pacientëve të tu? Në fakt, me thënë të vërtetën nuk është kohët e fundit, unë gjithmonë jam marrë me pjesë në ushqyerjes, sepse pjesë e mjekimit pacientit është dhe edukimi shëndetësor për ushqyerjen. Duke unë nisur, si që dini dhe ju, se dhe ju keni mbi 20 vjetë besoj që jeni në këtë emision, me të falenderoj për ndihmën që jep për rritjen e ndërgjegjësimit për problemet shëndetësore tek të gjithë shikuesit e tu, po prej më shumë se 20 vitesh, unë jam pjesë, bileqën në bankat e shkollës, e një ushqyerje të shëndetshme. Një ushqyerje shëndetshme është më pak sëmundje, më pak viroza, më pak rreziqe për sëmundje të rëndësishme, kështu që pjesë e edukimit shëndetësor. Më duket se kohët e fundit është kthyer pak edhe në trend, gati deri në mani do të thosha unë, çfarë ham, si ham, sepse kemi dhe këto elementet të rinj ushqimor që të themi të drejtën nuk kanë qenë pjesë e dietës tonë apo ushqyerjes sonë në vitet e kaluara. Po, ke shumë të drejtë. Prandaj dhe tani vihet më shumë në dukje puna jonë e lidhur me ushqyerjen, që i kushtojmë vëmendje dhe ushqyerjes, dhe prandaj dhe unë tani kam filluar të merrem dhe me ushqyerjen në veçanti, përveç se si profesion si reumatologe. Jemi në dimër dhe dimri dhe sëmundjet reumatizmale sikur nuk shkojnë mirë. Do me thënë, pacientët e tu të themi, por edhe populata e gjërë, sepse atë shprehjen jam me reumatizëm e dëgjojmë shpesh, pavarësisht është e drejtë apo jo, ndjejnë më shumë dhimbje në dimër. Pse, doktoresha? Është e vërtet, në fakt, se një nga periudat kur shfaqet më shumë dhimbjet reumatizmale është periuda e dimrit, ose më saktë periuda e ndryshimit të stimëve. Nga vjesht në dimër ose nga dimër në pranverë është një periudhë që karakterizohet nga ndryshime klimaterike që kanë lidhje dhe me shëndetin. Ashtu si themi shpesh që në plazh ne ndjehemi më mirë, po më tepër na tërheq vëmendjen kur ndjehemi më keq. Prandaj vjen theksi dhe dimrit dhe sëmundjeve reumatizmale. Dhe jo vetëm sëmundjeve reumatizmale, po dhe sëmundjeve që shkaktohen apo patologjive që vijnë nga trauma të ndryshme. Ne dëgjojmë vazhdimisht që një plagë e vjetër dhe më shumë, një kyç i vrarë dhe më shumë, jo vetëm dhimbjet reumatizmale. Si shumë nga sëmundjet, jo çdo shkak dihet. Po një arsye që unë mund ta sjell si pse ndodh në këtë periudhë më tepër është ndryshimet klimaterike. Në periudhat kur jemi përpara një stuhie, përpara një prishje të kohës, presioni atmosferik ndryshon pasi bie kjo, pasi ndodh rënja e shiut. Prandaj e dëgjojmë këtë që para se merron shi, unë ndjej që do të bjerë shi. Është ndryshimi i presionit atmosferik brenda kyçit. Nuk është mit. Jo, nuk është mit, po nuk është as tregues që është patjetër sëmundje reumatizmale. Prandaj përmenda edhe plagët e vjetra të kyçeve dhe të problemeve të tjera. Apo një lodhje mbas. Po, sigurisht që mund të jetë problem reumatizmal, po jo gjithmonë është problem reumatizmal. Ky presion atmosferik që ndryshon, në momentin që bie, ai sjell një tendosje të kyçit, dhe në momentin që bie, muskujt shtendosen dhe tentojnë të zgjerohen, duke u zgjeruar shtypinë e gjakut dhe nervat që rrethojnë kyçin, duke induktuar pastaj dhimbjen që ne e perceptojmë si reumatizëm. Gjithashtu edhe me uljen e temperaturave ndryshon edhe fluksi i gjakut që shkon nëpër kyçe. Fluksi i gjakut në temperatura më të larta është më i madh në kyçe dhe sidomos në pjesët periferike, këtu përfshi duart, këmbët, ekstremet. Fluksi i gjakut është më i vogël, duke qenë fluksi i gjakut më i vogël dhe ai kyç ka më pak furnizim me gjak, më pak furnizim me oksigjen dhe të gjitha këto çojnë në një dhimbje që shfaqet në ato pjesë më shumë. Megjithëse e rëndësishme është që tham që nuk janë gjithmonë sëmundje reumatizmale, kështu që mos keni frikë dhe mund të dhombin pak kyçet para shiut, po jo gjithmonë jeni me. Po pacientët tuaj, doktoresha, ato të themi shumica janë kronik, sepse sëmundjet reumatizmale janë sëmundje kronike.
Smundjet reumatizmale janë smundje kronike, janë smundje autoimune dhe inflamatore. Që do të thotë që prekin kanë inflamacion brenda dhe janë autoimune. Autoimune kuptojmë që organizmi lufton veten e tij. Një agent normal të trupit i njeh si agent të huaj dhe prodhon kundër trupa, kundër këtyre elementëve që janë në trup. Jo vetëm problemet reumatizmale, ka shumë smundje që janë smundje autoimune që prodhojnë antigene në trup. Trupi funksionon si një tër, nuk është një organ i shkëputur nga një organ tjetër. Shumë shpesh ne shohim bashkëshoqërimin e smundjeve, sepse i tillë është organizmi jonë, i tillë është trupi i njeriut. Nëse një problem shëndetësor fillon në një organ, ai problem shëndetësor sill çrregullim të funksionit të atij organi dhe pastaj ato kalojnë dhe në organet e tjera duke prekur organet e tjera. Kështu që dhe smundjet reumatizmale ne i shohim shumë shpesh të bashkëshoqëruara me smundje tjera, si me problemet e tiroideve, të hipertensionit, diabetit, problemet të mëlçisë, problemet e zorëve, gastritet, ulçerat. Ju besoj keni dëgjuar vazhdimisht që në mos efekti i mjekimeve, roli që apo funksioni humbur i një organi sjellin prekjen e një organi tjetër. Dhe kur trajtojmë të smurët reumatizmal apo të smurë me probleme kronike, gjithmonë merret parasysh dhe sëmundshmëria apo një anamnezë saktë se çfarë smundjesh të tjera ka ky person për ta trajtuar dhe për ta orientuar sa më drejt problemin. Kështu që është e rëndësishme ajo ndjekja në vijimësi për të prekur sa më pak, për të dëmtuar sa më pak të themi organet e tjera. Sigurisht. Kthehemi edhe një herë tek ushqyerja. Ushqyerja e duhur është term që ne kemi zbuluar të themi këto 20 vitet e fundit, sepse më përpara për vetë kushtet, për vetë sasin, për vetë cilësin, për vetë varfrin, ta themi, ne ishim të detyruar dhe ushqeshim ashtu të tërë. Gjithnjë më tepër thash trendi është ushqyerja e duhur, sa e vërtet është që ushqyerja e duhur të themi është parandaluese e sëmundjeve të caktuara madje të rrezikshme, tashmë është e ditur lidhja e mishit të kuq me kancerin e zorës së trash, apo e mishrave të presuar, të themi, të procesuar shumë. Kështu që shkenca ecën përpara, ne tentojmë të mësojmë të ushqehemi, po sa e bëjmë dhe ne tentojmë që t'jemi me një hap në shkencën. Sa tentojmë ne dhe sa arrim ta bëjmë ne këtë. Ushqyerja e duhur është një term që ne dëgjojmë sa herë që flitet për ditëshmërinë tonë. Nis që në fëmijëri, që me bebet e vogla, pasi bëhen 1 vjeç, 2, 3, ne këtë dëgjojmë. Apo e ushqej tamam, a jam duke ushqyer mirë, si ndikon kjo ushqyerja. Pikërisht për faktin se ushqyerja është shumë e rëndësishme. Edhe para viteve 90, ushqyerja ka pas rëndësinë e vet, bile për disa gjëra janë disa protokolle që janë akoma të vlefshme në ditët e sotme. Jo çdo gjë e vjetër është për t'u lënë pas. Është e keqe. Është e mirë. Por ushqyerja e duhur varion pastaj edhe sipas problematikave. Me moshën ne kemi nevoja të ndryshme. Nuk kemi më siç jemi në moshën fëminore, kemi nevoja të tjera. Gjithmonë me fillimin e smundjeve të ndryshme, nevojat ndryshojnë. Ndryshon ushqyerja për një të smur hipertensiv, me probleme kardiovaskulare, ndryshon ushqyerja për një të smur me probleme të stomakut, me ulçera apo gastrit, ndryshon për të smurët me probleme reumatizmale, me smundje të heparit, me smundje të gjendrave tiroide. Ndryshon jo vetëm për mënyrën si dhe ushqehet, por edhe se si ndikojnë ushqimet të caktuara në jetën e njeriut. Është e vërtet që duke u moshuar, apo duke u madhuar, ta themi që mos ta përdorim atë termin duke u plakur, ne kemi nevojë të ha më pak, si sasi? Te kjo pjesa më pëlqen të kujtoj atë që thatë shparq. Para viteve 90 ne kishim kufizim. Duke pasur kufizim, ne me një farë mënyrë ruanim veten tonë nga problemet e obezitetit, për shembull. Shumë bravo. Padashje. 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 Padashje, sepse kaloritë që do të merreshin ishin më pak. Dhe si pasojë e kësaj shumë smundje të lidhura me obezitetin kanë qenë në një rang më të ulët. Të reduktuar. Prodhimtaria ka qenë e vendit, nuk ka qenë e importit. Ne ushqeshim ushqime që prodhoheshin në baçe, në fushat që kishim vetë. Nuk ishin shumë produkte që vinin nga jashtë, pesticidet ishin më të pak në numër, dhe si pasojë e kësaj dhe ushqimet e ndotura me këto element
në atë periudhë nuk kanë qenë si që janë tani. Prandaj vëmë edhe një shtuarje të problematikave shëndetësore dhe të sëmundshmërisë, dhe prandaj dhe tek ne shihet qartë sa shumë rëndësi ka mënyra ushqyerjes tek sëmundshmëria. Sigurisht dhe ndotja, aktiviteti fizik, jeta sedentare, palon mbrapa dhe pa harruar asnjëherë rolin e faktorëve genetik në shfaqjen e sëmundjeve, ushqyerja është parsorja. Krahas tyre. Megjithatë, ne tashmë në treg gjendet gjithçka dhe ne kemi mundësi për mira apo për keq të mos mungoj asgjë në tavolinë dhe ndonjëherë mbase ne arrim atë në pikën që marrim më shumë ushqim se ç'duhet. Fëmijëve synojmë që të hanë, por jo të hanë cilësisht, mbase edhe ne lodhemi pak kur nuk pranon të hajë atë supën, nëse është e bërë në shtëpi dhe kalojmë direkte te patatet e skuqura apo ku di unë tek ushqime që në një farë mënyre ata duhet t'i hanë më pak, nuk po them mos i hanë fare që t'jemi drastik. Dhe gjithnjë më tepër po përdoret termi detox apo një pastrim. Të themi që ne kemi nevojë për periudha pushimi, detoksi apo pastrimi. Po, ju e thatë shumë mirë që tani neve kemi çdo gjë në treg. Siç është çdo gjë në treg, ashtu siç është rritur mundësia për çdo gjë, është rritur edhe pyetja e madhe që këto gjëra që ne konsumojmë, këto gjëra që janë në treg, a na bëjnë vërtet mirë për shëndetin, apo mos ndoshta duke tentuar drejt perfeksionit, duke luftuar për të gjetur më të mirën, ne padashje po dëmtojmë veten tonë. Sepse siguria ushqimore është e ulët, nuk është siguria ushqimore aty ku ne do donim. Dhe kjo pasiguri shfaqet tek pyetjet tona që apo ushqemi mirë, a jemi duke marr ato ushqime që duhen. Megjithëse po përpiqemi, megjithëse po përpiqemi realisht. Dhe megjithëse janë në treg të gjithë produktet. Dhe në fakt ne mjafton të ushqemi me fruta, perime, zarzavate, me shumëllojshmëri ushqimesh, me ushqime të kontrolluara dhe nuk do të kishim këto dyshimet që ne i kemi sot, që apo ushqemi shëndetshëm, apo nuk po ushqemi shëndetshëm. Nëse ne do kishim një siguri që qumshti tregtohet në kushtet e duhura, nuk do kishim as dyshimin që ky produkt që unë po konsumoj, a është i kontrolluar apo jo. Nuk do kishim as shfaqjen e sëmundjeve infektive që vijnë si pasojë e mos përpunimit të mirë të produkteve të qumshit apo të vetë qumshit. Gjithashtu e njëjta gjë vlen dhe për ata që vazhdojmë të blejmë në rrugë akoma, Po, e njëjta gjë vlen dhe për produktet e mishit, për produktet shtazore. Ne nuk kemi siguri që këto produkte shtazore janë të kuruara siç duhet. Shumë shpesh ne gjejmë të gabuar përdorimin e pesticideve. Ai është të gabuar saqë dhe vetë ato që e përdorin në rrëfimet e veta të pafajshme, du të them, në një sinqeritet të tepërt. Në një sinqeritet të tepërt, tregojnë që nuk i përdorin për vete. Kujdesen ai shumë për shëndetin sa nuk përdorin produktet që i rrisin në sera me pesticide, por përdorin produktet e tjera. Po këto produkte ku hidhen? Këto produkte janë ato që ne i blejmë në treg. Kështu që pasiguria ushqimore është e madhe. Dhe me hapjen, pas viteve 90, shtimi i produkteve të gazuara, i lëngjeve të gazuara, të pasura me sheqer, të pasura me pijet energjike, me konservant, hyrja e shumëllojshmërisë së mjedhërave, këtu ka sjell problematika të ndryshme shëndetësore, duke nisur që nga problemet e mostretjes, në rritjen e obezitetit, në shfaqjen e më shumë rasteve me diabet, edhe pse ne jemi një vend që nuk kemi mungesë jodi, ne vuajmë nga problemet të tiroideve, ne kemi një shtim të rasteve me hipotiroidizëm, po kështu dhe me problemet reumatizmale, kemi shtim të rasteve të osteoporozës, sidomos në mbi moshat 50 vjeç. Sigurisht që luan rol shumë të rëndësishëm ekuilibri hormonal që ndryshon duke filluar që pas të 40-tave, po, jo vetëm tek femrat, por edhe tek meshkujt, por ndikojnë dhe sëmundjet që bashkë shoqërojnë dhe mjekimet për sëmundjet të tjera. Kështu përdorimi kortizonikëve shton faktin që i smuri mund të ketë obezitet, mund të ketë dhe diabet, e rrit riskun. Bashkëshorimi i sëmundjeve që përmendëm dhe shparë, në rastet e sëmundjeve reumatizmale, ne gjejmë problemet të syve, të shikimit, problemet të tiroideve, problemet të mëlçisë, të stomakut. Prandaj na duhet ky detoks? Detoksi duhet, detoksi është një term shumë i madh, që shpesh abuzohet. Por detoksi ka në parimin e vet vënien në qetësi pak të organizmit dhe nxjerrjen e toksinave. Vetë organizmi jonë është i ndërtuar në mënyrë të tillë që të vetë pastrohet.
dhe jo gjithmonë ka nevojë patjetër për një detoks. Por ne mund ta ndihmojmë trupin tonë për të vetë pastruar duke përdorur lëngje të ndryshëm, lëngje perimesh apo lëngje frutash, për të arritur qëllimet të caktuara që ne kemi. Për shembull, detoksi ndryshon sipas problemeve shëndetësore, si çdo gjë tjetër, si ushqyerja. Nëse një smur vuan nga problemet e tensionit, ne i vendosim një dietë të caktuar pa shumë element që nuk duhet jenë. Yndyrnat, sheqernat, kriprat, alkooli, duhani, kufizime që ai duhet i ketë. Nëse personi që është para nesh është i smur, atëherë ai vjen me koshiencën e plotë që unë tani duhet të mjekohem. Fakti që vjen për të marrë mjekim tek mjeku, na e bën ne mjekëve punën më të vështirë për të marrë me pjesën e ushqyerjes. Prandaj flasim edhe për pjesën më vonë me mesazhet, më vonë. Prandaj merremi edhe me pjesën e ushqimit dhe është e vështirë tani që një person i cili është i bindur për një sëmundje që ka të punohet me atë për të kufizuar apo për të shtuar një gamë ushqimesh, ndoshta edhe të reja për menun apo për mënyrën se si ka trashëguar edukimin shëndetësor të vetin, se si ai është mësuar me ngrënë, është shumë e vështirë me ndërhyrë me ushqimet në dietën e zakonshme të personit. Megjithatë ju më thatë që detoksi, mbase jo me termin detoks, po njihet që në lashtësit që të themi Hipokratin apo baballarët e mjekësisë. Në fakt, përpara Hipokratit ka qenë Pitagora. Pitagora është matematicien, por dhe shumë nga punimet e tij janë trashëguar në kohë, pavarësisht se janë tentuar që të mbahen të pa zbuluar, ose më saktë të pa thëna, pa ju vënë theksi. Pitagora ka qenë vegetarian. Përdorte produktet e të themi jeshillëshet, frutat, lëngjet e frutave, nuk konsumonte prodhimet shtazore. Kishte ngritur një komunitet rreth vetes që prodhonin vetë çdo gjë dhe konsumonin vetë çdo gjë, ku familja kishte rolin kryesor, ishin të shenjta lidhjet familjare dhe e tillë ishte situata në atë kohë me Pitagorën. Më pastaj vin dhe Hipokrati, që thënia e njohur e Hipokratit, lëre ushqimin tjetë mjekimi juaj dhe lëre mjekimin tjetë ushqimi juaj. Vazhdon dhe sot e kësaj dite që të përdoret pikërisht duke theksuar të parin ushqimin si shkaktar të gjendjes tonë shëndetësore. Ndërsa detoksi pastaj është përdoret vazhdimisht, ka disa lloj detoksesh që ne dëgjojmë dhe që përdoren në klinika shumë të mira, si në Europë dhe në Amerikë. Amerikën e marrim shumë shpesh si shembull, për shkak të studimeve dhe statistikave që ato ruajnë për sëmundje të ndryshme, ndryshe nga vendet europiane që i kanë më pak të zhvilluara statistikat. Amerika punon shumë me statistika. Sëmundjet e autoimune dhe detoksi, mos harrojmë se ju thatë që janë sëmundje që kërkojnë mjekim gjithmonë. Është ajo frika gjithmonë e prekjes organeve të tjera. Ç'mund të themi për këtë lloj pastrimi që kërkokan këta persona? Pastrimi, ato nisa të thosha që detoksi bëhet disa metoda. Edhe në Shqipëri ka pas qenë bërë detoksi. Në Shqipëri e sollën në fillim vajzat që erdhën dhe u martuan me shqiptarë, serbët dhe rusët në Shqipëri. Bënin ato që në botë njihet sot si detoksi i rushit. 3 ditë agjërim vetëm me lëng rushi. Duke i vënë rëndësi për mbajtjes së resveratrolit që ka si oksidant shumë i mirë, që ka antioksidant i fuqishëm, që ka rushi i kuq. Këto e përdornin dhe bënte çudinë atë kohë, por mund të përmendim dhe agjërimin, që është një lloj fasting, që kanë pas përdorur dikur dhe që e përdorin dhe sot muslimanët. Ai është thjesht fasting, një periudhë gjatë që personi nuk ushqehet dhe pjesën tjetër ai ushqehet. Gjatë kësaj periudhe i le mundësi trupit që të çojë energji aty ku duhet dhe jo më kot është gjatë periudhës së natës, pjesa më e madhe e kohës që personi ripa ushqyer, do të thonë bëhen më duket 8 deri në 10 orë që është diferenca mes njërit vak dhe tjetrit dhe gjatë gjithë ditës. Personi nuk pi as ujë, duke i dhënë mundësi trupit që të çojë energji në atë organ që ka nevojë. Prandaj du të theksoj që edhe kur bëhet detoksi, nëse personi zgjedh që ta bëj, duhet ta bëj në kushte të pushimit absolut, sepse në qoftë se merret me një aktivitet fizik, energjitë që i duhen
për atë aktivitet fizik, do të harxhohen dhe nuk do të shkojnë për të sistemuar atë problem të vogël shëndetësor apo të madh që mund të ketë trupi. Nuk mund ta bësh kuturu, të themi. Nuk mund të bëhet kuturu dhe nuk mund ta bëjë çdo person. Sepse ti thua të bëj detoks një smuri me diabet, duhet marrësh parasysh dhe rrezikët që ka një smur me diabet. Ai mund të përdor një detoks solet, vetëm me lëngje frutash apo me lëngje perimesh, me surpara të lehta që dhe ato ndihmojnë traktin tretës të pushojë dhe bëjnë pastrimin e zorrës sipas problemeve shëndetësore. Një person i shëndetshëm, të themi një adult i shëndetshëm, sa herë në vit pas ka nevojë për këtë pastrim, duke ditur që tregu është plot, ne sado që përpiqemi, jo gjithmonë arrim ta mbajmë, të themi, në perfekcion ushqyerjen tonë. Shkelim një të shtunë të diel, nuk e di, e shkelim për një fest dhe njeriu nuk mund të rri gjithkohon duke bërë detoks. Gjatë vitit, një herë në 6 muaj, mjafton që të bëhet një detoks i thellë, që mund të konsistojë në 1 ditë ose 2 ditë apo 3 ditë në varësi të personit dhe të problemeve, gjithmonë të problemeve, kur mund të marrë, që mund të marrë vetëm ujë të pastër për atë ditë, një agjërim i thellë, ose nëse personi nuk mund të përballojë këtë, mund t'i rekomandohet që të marrë vetëm në periudhën e paradites lëngje për një periudhë të caktuar derisa të fillojnë dhe zhduken shenjat e smundjes që ai po tenton të pastrojë. Sepse gjatë periudhës së detoksit duhet më thonë nuk mund të lihet pa u thonë sepse ndeshesh vazhdimisht me atë dyshimin që shiko se mos po më bën më keq, gjatë periudhës detoksit personi fillon ndjen shqetësimet të parat, shqetësimet e atij organi për të cilin ka më shumë nevojë për detoks. Për shembull, nëse unë vuaj nga probleme të azem të stomakut apo të mëlçis, unë do të ndjej ngacmimin e stomakut apo të mëlçis apo ato i ftin në gojë që është. Dhe detoksi duhet të jetë i bërë me ato lloj produktesh që bëjnë mirë për këtë organ. Dhe çdo organ ka patologjitë e veta, ndaj dhe para detoksit është e mirë që të bëhet një check-up i përgjithshëm i organizmit për të vlerësuar që a ka smundje apo nuk ka smundje. Nëse ka smundje, të gjithë shpesh ka. Po, patjetër, sepse shpesh ne mbajmë veten për të shëndetshëm dhe pastaj në një kontroll të zakonshëm zbulojmë që jemi të smur me një patologji që nuk do të na shkonte mendja. Dhe kemi anashkaluar, e kemi quajtur lodhje, kemi quajtur problem shëndetësor të thjeshtë. Po marr shembull këtu për shkak mungesën e vitaminës D, që është një nga mungesat e vitaminave më e shpeshta dhe më pak. Megjithëse kemi gjithë të diell, jemi vendi me persona që vuajnë nga kemi një mungesë të madhe të vitaminës D, por dhe më pak e njohur nga popullata. Ndërkohë që në botë marrja e vitaminës D quhet si vitamina më e shitur në vendet perëndimore është vitamina D, sepse atje kujdesen dhe i kushtojnë një vëmendje shumë të veçantë niveleve të vitaminës D në gjak. Dhe i masin. E masin vazhdimisht. Ka filluar dhe këtu, se më kam vërë që matja e vitaminave dhe mineraleve. Ka filluar, ka atë barierën që pse duhet ta masin, por ka. Njërë në 6 muaj, thatë ju. Njërë në 6 muaj është e mira. Por edhe detokset e shkurtra, vetëm me lëngje në pjesën e paradites, ose në fast lëngje perimesh dhe frutash. Perime dhe fruta. Të stinës, gjithmonë. Gjithmonë flasim tek stina. Kalojmë pak tek slajdi tjetër. Doja të kujtoja me doktoreshën, jemi tek rritja e imunitetit. Po, tek rritja e imunitetit. Sepse në fund të fundit ne këtë çdo gjë tenton rritjen e imunitetit. Tek rritja e imunitetit. Doja të kujtonim bashkë apo të tregojmë pak, ju jeni mjekë reumatologë dhe smundjet të merrnim si të thuash një sëmundje reumatizmale, siç është guta apo të themi acidi urik i grumbulluar në kyçe. Të themi një shembull ushqimor, të themi një metodë detoksi, ta quajmë tretitore për këta persona? Po. Si fillim të shpjegojmë mirë çfarë është guta apo acidi urik i rritur. E kemi trajtuar dhe në emision me pak fjalë, ne gjithsesi do ta themi sepse ka persona që na ndiqin për herë të parë. Rritja e acidit urik në gjak, më tepër po përqendrohem tek shenjat që ka, sepse ka persona që mund mos e dinë, matet thjesht, matet nëpërmjet analizës së gjakut, uricemia ose nëpërmjet analizës së urinës për 24 orët. Mblidhet dhe bëhet ekzaminimi, karakterizohet nga grumbullimi i kristaleve në kyçe. Këto kristale ose në indet përreth kyçeve. Këto kyçe japin dhimbje që manifestohet me skuqe, kyçi bëhet më i entur, i dhimbshëm, në qoftë se vendoset zakonisht në gishtat e mëdhej të këmbëve ose në kyçin
talokloral të këmbës, në kyçën e këmbës, në duar, në bryla, shfaqet në disa vende dhe kufizon aktivitetin fizik të përditshëm të prekurit. Nuk është sëmundje që ecën vetëm, shoqërohet edhe me sëmundje të tjera, sepse ky element eliminohet nga veshka dhe sintetizohet në mëlçi, ose më saktë është rezultati një çrregullimi të sintezës së purinave në mëlçi. Është shumë i lidhur me ushqyrjen. Do me thënë nuk bëhet ai cikli fiziologjik, po, ndodh diçka aty dhe grumbullohet ky acid. Po. Tashmë në momentin dhe e keqja e këtij acidi është ai lidhet me kalciumin, lidhet me potasiumin duke formuar uratet potasiumit, uratet të kalciumit të grumbulluara në përkyçe. Deri këtu nuk na kuptuan. Gjithsesi dim që ka një problem me grumbullimin e acidit. Po, dhimbjen e kupton ai që e ka. Dhe dhimbjen e kupton ai që e ka. Ose ai që është mjekuar dikur ose një herë për problemet e acidit urik të rritura, e di shumë mirë dhe kufizimin e ushqimeve. Çfarë detoksit duhet të bëjë? Është lidhur drejt për drejt me ushqimin. Me këto elemente. Sepse shpesh është arritur dhe me rritjen e insulinemisë në gjak. Shkaktohet nga marrja e produkteve që përmbajnë purina. Jo më kot e përmenda sintezën e purinave. Purina janë cikli i fundit, do të thonë, çlirohen në ciklin e fundit të zbërthimit të produkteve të mishit. Mishi, peshku, të gjithë produktet që kanë proteina, ndikojnë në këtë sintezën e këtyre purinave në organizëm. Këta personat duhet ta kenë të reduktuar të themi. Mishi, veza, bira, alkooli, djathrat e stazhonuar, kripa, kafja, të gjithë këto produkte ndikojnë ndjeshëm në rritjen e acidit urik në gjak. Duke u rritur acidi urik në gjak, ne thamë se çfarë probleme kemi dhe këto kthehen në probleme kronike, prishet ky cikël i ruajtjes i vetë rregullimit që ka trupi për të nxjerrë atë sasi të acidit urik të tepërt nga trupi dhe grumbullimi i tij sjell probleme të rëndësishme që komplikohen dhe me probleme kardiovaskulare, shoqërohen me sindromin metabolik që është i lidhur drejt për drejt me ushqyerjen të veshkave, me disa sëmundje të tjera. Një dietë thjesht po. Në qoftë se eliminojnë, të themi për këto ditët e detoksit, mishin, peshkun, vezën, djathin, ku duhet të synojnë apo tek perimet? Persona që vuajnë nga problemet e acidit urik, këto ushqime duhet të kenë me kufizim gjatë gjithë jetës gjatë gjithë kohës. Në periudhën e parë që sëmundja shfaqet, e kanë shumë të thjeshtë të eliminojnë këto produkte sepse dhimbja është relativisht e fortë dhe kufizuese. Kufizon aktivitetin, kufizon ecjen, nëse vendoset, nëse është në këmbë nuk mund veshë as këpucët. Është shumë e fortë dhe e detyron në një farë mënyre që të kufizoj këto ushqime që ne thamë. Pastaj, produkte që duhet të përdoren janë ato që ne thamë. Produkte të stinës, qershia është shumë e mirë për të përdorur për... Në maj qershorë? Në maj qershorë, po mund të përdorim çajin e bishtave qershis, që ndihmon në eliminimin e këtyre kriprave. Mund të përdorim luleshtrydhet. Vetëm duhet kemi sigurinë që luleshtrydhet janë të stinës, si thamë edhe për qershit, nga 300 deri në 500 gram luleshtrydhe në ditë. Esën në mëngjes limoni, lëngu i limonit, dhe kryesisht gjatë paradites, lëngu i portokallit, qitro, portokallat e kuq, agrumet në përgjithësi, të grumbullohen në pjesën e paradites, është e mira. Frutat shpërndahen, pastaj qershia apo luleshtrydhja apo mirtili, nëse janë... Apo qoftë edhe çaji tyre? Po, dhe çaji tyre, gjatë gjithë ditës. Por për periudhën që jemi është më mirë me agrumet sepse i kemi të stinës. Dhe pastaj sallatrat e ndryshme, perimet, zarzavatet me bollok në pjesën e drekës dhe të darkës. Mbase unë nga Regjia më thonë që një mesazh e kemi, e ndajmë bashkë dhe ju kujtoj të gjithëve për pjesën që kemi, pse u mos përfitojnë nga doktoreshe Visi në studio. Një shpjegim 2 vjet që kam operuar vajzën 3 vjeçe gjysmë nga 1,5 dhe ndjen shumë kohën, nuk e kuptova. Dhe ndjet e sforcuar kur ecën dhe në kohë pashira nuk ka probleme lodhen, pse duhet të ndje kohën? Kokë së femuri, ka bërë një ndërhyrje kokë femorale, mund të ketë pasur një luksacion të lindur që është kapur pak me vonesë, pak me vonesë, sepse 3 vjeçe gjysmë, 2 vjeçe kanë operuar. Në periudhën e dimrit duhet ketë shumë kujdes për ta mbajtur ngrohtë kyçin që është operuar, ta mbaj vajzën mundësisht nëse ngrohtë, po ju me lagështi, mbase sepse ne gatrojmë pak se në ambientet... Patjetër dhe me lagështi, po të preferoj dërgimin e vajzës në ambiente me temperatura më të larta, ose të rregulloj temperaturën e dhomës kur rri, të shmang daljet jashtë që mos ndjej shumë ndryshim temperature, sepse gjërat e tjera kohës ne nuk kemi ç'ti bëjmë, vetëm të
spostohet nga vendi ku është, që është e vështirë. Kështu që rregulli apo të themi këshilla kryesore është të ndjej fëmia sa më pak të ftohtin, ëh, dhe të mbaj ngrohtë atë kyç që është dëmtuar, artikulacionin koksofemoral. Sepse ushtrimi i presionit aty sjell edhe dëmtim të indeve përreth. Megjithatë është fëmijë i vogël dhe mbase nuk e kufizon dot totalisht se apo të shfrytëzoj kohën kur ka pak diell edhe kohën e dimrit të qëndrojë në shtëpi, ngrohtë ose në ambientet ku është të sigurohet që nuk ka lagështi dhe që është ambienti ngrohtë, ta ekspozoj në diell në periudhën e verës, dielli merret shumë lehtë tek ne, sepse ne kemi mbi 6 muaj diell, preparatet që patjetër besoj ja ka dhënë mjeku vitaminën D apo vitaminën C, duhet i konsumoj sipas nevojave të fëmisë, sepse unë nuk e di se si është niveli i vitaminës D të fëmisë në fjalë apo pesha e fëmijës, sepse patjetër që duhen edhe këto. Mirë, një këshill të përgjithshme, ja tham, patjetër që e ndjen në dimër. Dhe nuk duhet të shtoj absolutisht në peshë fëmia. Të mos kaloj limitet, sepse është shumë e rëndësishme, jo pak e rëndësishme, nuk duhet të shtoj në peshë. Sepse pesha është drejt për drejt në artikulacion, a ecën me ato, nuk duhet bëj rrëzime, të shmangen, të eliminohen hapësira që mund të lagen, që mund të rrëshkas, sepse kyçi dëmtohet prapë. Kështu që patjetër kemi të bëjmë me një fëmijë të vogël në mesazh dhe predispozita të themi e gjithë familjes është ta ndihmoj sepse ka kohë të gjatë përpara dhe i duhet që të ri ngrohtë dhe me kujdes të doktoresha. Doktoresha, për ta mbyllur, ne lidhem shumë sot sëmundjet, sidomos ato reumatizmale, sepse ju atë keni të themi specialitetin tuaj, kryesor me ushqyerjen, me këto periudha pastrimi apo pushimi, ta themi që ka nevojë organizmi, sidomos i pacientëve me medikamente. Dhe për ndryshimin e stilit të jetesës, duhet të ndryshoj stili jetesës. Shumë e lehtë për ta thënë, por shumë e vështirë për ta bërë. Por dhe të bëjnë dhe aktivitet fizik, sepse aktiviteti fizik ka treguar që rrit fluksin e gjakut në për artikulacione. Duke u rritur fluksi i gjakut në artikulacione, ato artikulacione ushqehen më mirë, oksigenohen më mirë dhe bëhet më lehtë lëvizshmëria, sidomos për smurët me artrit reumatoid dhe ose artrozat të ndryshme. Doktoresha, ju e thatë që të ndryshojmë stilin e jetës, të mësojmë, të informohemi dhe të mësojmë të ushqehemi shëndetshme dhe unë thash që është e lehtë për ta thënë, po e vështirë për ta bërë, sepse duhet filluar që nga i pazari për ditë, nga i gatimi vetë dhe jo të gjithë kanë mundësinë dhe kohën, megjithatë është një sfidë. Ne trupin e lexojmë çdo ditë në pasqyrë. Nëse ne vemre që jemi mbi peshë, duhet marrim masa për të rregulluar këtë peshë. Nëse kjo peshë që ne kemi të shtuar është e shoqëruar me sëmundje të tjera, atëherë patjetër kthehet në problem imediat trajtimi i mbi peshës dhe pastaj vinë me radhë lehtësimi i simptomave të sëmundjeve të tjera që shoqërojnë, sepse mbi pesha tashmë nuk është thjesht një problem social, është sëmundje. Obeziteti është një patologji që duhet trajtuar. Jam një zonjë me trombocite të larta, mund të më këshilloni çfarë ushqimi mund të përdor vetëm me një element. Falenderoj shumë, po duhet me parë edhe vetëm me një element të shumë e vështirë të bësh një këshill, sepse mund të jetë një bilanci, një momenti nga të themi ndonjë viroz që po kaloni apo nuk jetë shoqëruar me probleme kardiovaskulare, trombocitet e rritura. Duhet të di moshën, patjetër që prandaj e themi që nuk është e thjeshtë edhe kjo mënyra e do një informacion më të sakt. Ne me këtë përbalemi për ditë. Ismuri vjen dhe thot më dhem gjuri, më jep një ilaç të shërohem dhe do patjetër të marri mjekimin me ilaçe pa u kujdesur për pjesën tjetër. Dhe un kam 20 vjet që kam të njëjtët pacientë që kam pasur dhe pacient të ri. Nuk kam asnjë pacient që tjetë shëruar, sepse problemet reumatizmale ose ngelin aty ku janë, dëmtimi që është kryer, ose ngel aty ku është, ose përparon. Kjo varet pastaj nga kujdesi që personi do ketë. Nëse personi është i kujdesshëm, e njeh mirë sëmundjen që ka, me një farë mënyrë e bën një studim të vetes së vet, që çfarë ushqimesh i bëjnë mirë dhe çfarë ushqimesh nuk i bëjnë mirë, dhe eliminon ato ushqime që e bëjnë atë të ndihet keq, sepse kjo është një gjë personale dhe shumë e thjeshtë për të thënë dhe e vështirë për të bërë, dhe duhet kenë dhe dëshirën për të dëgjuar dhe këshillat që kanë lidhje me ushqimin, sepse këshillat që kanë lidhje me ushqimin ndonjëherë
janë po ashtë të rëndësishme sa vetë mjekimi. Medikamentet. Falenderoj që ishe këtu. Dhe unë ju falenderoj. Do kemi mundësi të flasim përsëri për lidhjen e smundjeve me ushqyrjen, pak publicitet, kthehemi në pjesën e dytë.